E më rëdhjemë, kur desë unë pjavloha manet me këshyrë këta lisa. Pikërisht në këtë vend thuhet se u shkre plumbi i parë i luftës së fundit në Kosovë. Prandaj historia e gjashtë lisave në fshatin Lëkoshan të Drenasit mbetet e veçantë. La Hasani, banori kësaj ane, thotë se kjo ngjarje do të mbetet gjithjetën në kujtesën e tij. Historia e gjashtë lisave qysh më ka tregu e pleçt, për pora këta jënë gjasht lisat me shenj, edhe gjasht lena jënë konë edhe kanë bini gjasht lisat. Ta lisa ofër 300 vjet, jënë vjetër. Gjithë mërë ta lisa jënë konë me shenj, për çdo rast ta lisa jënë konë me shenj. Me 28 shkurt, 99, plumi pori ju që kesë që tu, ka krisë tu që ta gjashlisa. Na nëra 10, me 28 shkurt, nëra 10 në konë që tu në lisë, që në ordu që keja, ka shkulla anina, me një kerë, edhe kër ju në ordu një nëllë që tu, policia serbe ka hinjek. Edhe kër ju në ordu që tu, në qësh, ju në ordu shtria, u që keja, edhe kanë zirën matimin e ka gjurë njëven të shpia atje. E ka gjurë njëven pej këtu i të kanë gjurë shtria njëven. Edhe ato një policë u plague, tjertë ju në pështue, ju ka nërë në dhima në tjetëre në unë anina. Këtu sa bitë ladrës u plague, që të lisat, edhe e kanë morë armatimin e në shku kënina. Tjerë të që ke atje u ka dole e u kanë zohë pritën atje të familja Ahmeti, aso e njëve së tjetërë. Atë njëve atje kanë likvidu kërejtë. Edhe në kanë bloku katunën me autoblinda, me tenka, me ka posë këtu s'ke guxu me levizë kërka heqë. 28 të orë veç mrena kanë nëjë. I në konë kretë blëkune. Edhe tani, kërë vroje një vatje, familje në Ahmeti e kanë masakruhe. Dhe të antarë familje, një mësafer, një mëdhetë. Tu jënë Lena. Kretë të lisa kësajt, pe që të në fora, pe që të në Lena, jënë fërmua. Edhe gjasht lisat, pe që të në nërën, gjasht Lena kanë bëjnë pipa, edhe informuat gjashlisat. Kone për fshat këso lena është pletë ko. Pletë ko. Pas luftës, banorët kanë fshirë çdo simbol që serbët kishin lënë në këtë pjesë. Këtu ka nej policia, ju në stacionu, këtu ka nej dejna këtyu në mas luftë, kërëna këtyu mas luftë, to i këshin pas bon kryqak, gjithë që të mes kryqak është pas i këllivurën edhe këshin pas bon kryqak. Me sakica, me teshlica, me qëka ja kanë bon vështë kryqak, na ja u këna hi këta krejta me se kryqak i këshin pas bon. Se ka nej policia këtu në shpia të në shumë. Ton luftën, dhe u këllu lufta, mund stacionu më këtu një pjesë ka nej. Rëndësia këtyre lisave është e papërshkrueshme për banorët, e po ashtu historia atyre, e cila u rrëfehet vazhdimisht brezave të rinj. Ta lisa e në më rëndësi të mëve se kretë fshatarët vinë këtu, i vizitujnë, pushujnë, e dinë që këtu janë lisa me shenj. Edhe trive, thmive, kretëve u të rëgujnë që këta lisa janë me shenj, luftës. Zotri Lahu thot se kjo copë e historisë duhet mirëmbajtur dhe kujtuar më shumë nga shteti ynë.
Unë jam që ty që ditë se këta linsa jenë metë për gjina. Pshati nuk pëmunet me kujdes për ta kur gja. Shteti duhet me këqyrë, me ndërmonë diçka dhe me nërejtë, ose kjo histeria për gjithmonë. Nuk ka histeria si ujtë, kjo për gjithmonë histeria është. Familia Sahmeti atje krejt fshati e kena maru për mëndyrë, vetë fshatartë. S'po kanë kushte fshati mu me punu, kur gja. Qefla muri naltë atje apëshe u prishë, nuk kom kushte se për çdo ditë e kësha nëru flamurin. Pa flamur ta nuk bënë se kjo shaj e luftës është. Me pos kushtet financiare unë e kësha nëru për dyherë në ditje këto nështë. Po s'ko, pak po s'ko. Gjasht lisat në Likoshan, përvec se është pikë referente, ky vend vizitohet nga shumë të huaj që duan të dinë më shumë për historinë e këtij vendi, që dha shumë për lirinë e Kosovës.